Jo, përshëndetje krejt vemi sërë dhe një video tjetër për gaming Stumble Guys. Për kena me lirë Stumble Guys, veç për du me këshyrë a në ku marë që të update-in e ri që u dollë që ndollë dë mua pa me makina. Veç të asilu një, një skin të këshyrë në qëfare për në vjen. Në kanë në rovët këse që mi thonë 20 që si e më rollë dhe si. Ta shqit na përshkojnë atë e plejta këshyrë mi shola. Në ka në i bjene e mopa me kjera që u bëj rej, do me thonë që ka dojrë update i ri. Unë update i këmë bo, po ta këshyrë mi apo në bjene që e mopa jo. E shola se ta shqit jeni të marrë një mikrofoni mirë se programi i rekordit më dogët i kishë pas të fajet. Si e këmë dru programin e rekordit, shumë a mirë jam të e një dhe vetë vetën tenë. Edhe video që pi bëj shumë a mirë për ndollin. Jos në ka rajo mo. Në rajo që kjo mo pa që hejtë se kom qertë. Ta shqit ja kom nisë me rekordu me kse. Me OBS. Kse shumë a i bukur OBS-i si sa këto programa tjera si Bandicom i këto tjerat. Okej, me OBS dhe që shola nuk kem nëj lagat i shka. Bo... Ron kejt pokësht. Ua... Qërë dhe... Po eliminova, ja... Së mujta... Këta këshyri pra... Hajde më rëzët i sholla mo po me kjerë... Hajde më rëzët i sholla... Amo bre. Wow. O. Që ku mpengoj njerëzit midis rrugës, së mlojnë as me kalu. Pa që parte? Ka dosh me bo double jump. Hej ku, sa së... Shumë zërë bre... Mua, shumë ka rogë! Ka për eliminova, s'ka shansë. Shumë dhëtë për lysët. Ajde ta këshirë një tash më apën e re. I shalla më rëzdo për në bjen. Jo, petë kem e burë. Kjo pet e letë është të me thënë për mu, po... Dhe shumë për shetë ka.
për shetë se borë. Karo borë më kohën e ka tash. Shkëm kështu. Allah, që ishë nga i ka kjo një zërë për ndonë e. E kryta i shto ati hajtë. Bile mos me me di e nef. Bile të pak të mos të eliminohën. Kupi. Qa shumë vetje në kvalifiku? Ma, dhe këto shumë e kom në ignota, hisu në ljuj. Që ishë botan nga dalëson shpejtësien. E kalova ti qysh. Veç tetje në kualifiku. Qon kjo? Pa? Qkjo ka mo për evjen. Amo... pak... Mora, shto vejt që sen... Hajde mora, zati shoba... Mo përri, mo përri me kjerë kjutna... Qa ty kje, po pëse sun... Jo bre, jo bre, që të ndre. Okej, pak zor bre. Jo që gjyëm kejt posht, a kejt posht në gjujt i veq. O, që që më kalu. Aj, 4 veti. Dhe t'lutna ma pa me kjera t'lutna. Duhe pa që shësht. Qa që të njëse du.
do të nëneti gjallë. Qumar. Pak shtova. Aha, o qualifico. Te ti não qualifico. Acho que não para fundo isso para não bem. Nuk bien mo pa me makina edhe nuk bien. Që shpo ta nalë hezin e... Ja që të jë mësu tash me lujt që ton... Leta është pun djenë, po... është pak... Qysh më rëve eliminova... Pas në fitu t'i shka... Hajde tjetërën... Po këta vesh njejta pumbinë, vlo. Qa është të gjujë më poshë për tani? Dhe gjujë! Po ta... Bravo! Në t'jem pak për tënë edhe me t'bo nërvaza. Pa është zotin po. Shqyru ka ljekikova. Kry kejtë më thënë ardhën, okej. A, dhe qdo të kanë eliminu, 16 e në kualifiku. Shqyër! Shqyër që kjo djemë është me... Në kjerë, në apë. Që u dalë e re. Hajde. Ue, sa bukra ej. Sa mopa e bukur. Man fun në ratë që ke mop që e dashta. Ua. Thank you.
Yes. O kvalifikum, të dveta u kvalifikum. Me thonë ata shëta të dveta e kena mapën e fundit edhe kryt. Që kjo... Hajë se mësu me kalu këtë dash. Mos. Se dhe kështë shkum. Nëjse djem, nuk e pozër në fokër me fitur në fund, po s'ka lidhje. Kresoria mapa me makina që ka dole re, nara. Mane njësë ju ka përqy, mos arroni me bull like, share, comment dhe subscribe. Shihim video në tjetër, kaloni sa më bukur.